Zëdhënës i kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Berisha, dhe një nga njerëzit më paqëtor, më pozitiv në atë parti dhe pastaj sigurisht keni ndjekur karrierën tuaj. Çfarë po ndodh në atë parti? Tani humbi dhe thotë s'kam humbur. Shiko, lidhur me pozicionin tim me PD-n, nuk është se kam qenë ndonjëherë në një figurë, s'kam qenë asnjëherë anëtar i Këshillit Kombëtar, asnjëherë në kryesi apo në forume, nuk kam patur asnjë pozicion tjetër publik të mbështetur nga PD përveç angazhimit në rikthimit në Ministrinë e Jashtme, se unë kam qenë në Ministri të Jashtme, jam larguar në 95-ën me vullnetin tim dhe kam shërbyer 2 vite si zëdhënës i PD-s dhe pastaj në zyrën e shtypit dhe në vazhdimësi sigurisht unë mbetem një demokrat më i vjetër se doktori 2 ditë. Sepse unë kam qenë student dhjetori. A, dale, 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 si ishte kjo, si ishte? Je më i vjetër edhe se Sali Berisha? 2 ditë. 2 ditë, pse? Po, si shokët e mi, po kam qenë student dhjetori. Po pse kur erdhi Berisha? Berisha erdhi ditën e dytë. Në 12? Po e ka thënë vetë se ka qenë jashtë. Ka ardhur me Besnik Mustafajn. Po, në 12? Po, dhe mbaj mend Bledi Goxhën kur e thirri, tha: "Këtu kemi," tha, "profesor doktor Sali Berisha." Unë fakt kisha lexuar ke Shkenca dhe Jeta edhe po, i kam në arkiv. Kisha përfytyrimin që është shumë i vjetër, kur doli aty pash ishte i ri, thash unë edhe pas ka dhe shkencëtar të ri. Ke qenë një berishist? Kam qenë gjithmonë demokrat. Jo berishist. Dhe ndoshta kjo më ka. Si mund mos ishe berishist, se kuptoj këtë unë që zëdhënësi Sali Berishës të mos jetë berishist. Shiko, unë kam filluar kur ka qenë kryetar Tritan Shehu. Dhe Berisha ka qenë president. Dhe Aq më keq pastaj. Jo, unë kam shiko, të gjithë i kam miq. Problemi është se unë kam besuar tek Partia Demokratike si institucion prej fillim. Kjo ka patur të mirat e veta për mua, po ka patur edhe anët negative, sepse duke mos qenë i lidhur me një lloj nepotizmi ose një marrëdhënie shumë personale, nuk kam bërë ndonjë karrierë siç kanë bërë shumë të tjerë. Unë i kam besuar idealeve të mia dhe i besoj edhe sot, domethënë jam 30 vjet demokrat, nuk kam ndryshuar asnjëherë parti. Jo, edhe fraksionet llogarit dalin 30 të gjitha 30 e sa 35 po? 35. Edhe kur ka patur fraksione që miqtë mi janë ndarë, kanë krijuar fraksione. Ti nuk je ndarë. Asnjëherë. Edhe ofertat që kam patur gjithmonë i kam thënë. Sipas statutit të Partisë Demokratike, kryetari që humbet zgjedhjet duhet largohet dhe nuk duhet të kandidojë më. Jeni dakord me këtë që zoti Berisha nuk duhet ikë ose duhet ikë? Me kë jeni dakord? Shiko, është bërë një koncentrim shumë i madh reagimesh tek zoti Berisha. Unë mendoj që ka edhe shumë të tjerë që duhet të reflektojnë. Ka edhe shumë të tjerë që duhet të bëjnë një hap mbrapa. Unë mendoj se Partia Demokratike as nuk bëhet më e mirë, as më e keqe, vetëm me një person, me Sali Berishën, në krye apo jo. Unë mendoj që aty ka shumë persona të cilët e kanë kryer karrierën e vet politike, nuk ka çfarë japin më as Partisë Demokratike. Të jesh deputet nuk është thjesht të jesh i punësuar në parlament, të mos ngatrojmë punësimin administrativ ose punësimin në administratën e parlamentit me të qenurit figurë politike përfaqësuese. Shoh që shumë njerëz kërkojnë dorëheqjen e Berishës, natyrisht i mbetet atij për të reflektuar, unë besoj që do ta gjej momentin e reflektimit dhe uroj ta gjej. Ti mendon që Berisha do largohet? Shiko, nuk është fundi i botës edhe largimi i Berishës, një ditë do të largohet Berisha nga Partia Demokratike. Pyetja që shtroj unë është. Ai thotë jam misionar. Shiko, pyetja që shtroj unë sot është kjo. Çfarë do të ndodhë nëse largohet Berisha? A është kjo parti duke u përgatitur për të vijuar përpara pa Berishën? Se mirë, me Berishën erdhi deri këtu, ç'rëndësi ka? Ai mori 50 deputet, sa janë, 50? 50 janë. 50 deputet. Në fund të fundit riktheu atë që humbi gjatë rrugës, por pjesa tjetër, a e mendon se ku janë në raport me misionin e tyre? A ka deputet aty dhe politikan që mendojnë se përfaqësojnë një mision, përfaqësojnë një parti politike, apo thjesht janë të punësuar me listë për të qenë deputet? Mu më vjen keq, shoh atë garën e madhe brenda për brenda, për të zënë një karrige deputeti. Ore, në fund fundit edhe pa atë karrige jetohet, ja, unë jetoj pa atë karrigen e deputetit dhe mirë atë tjerë. Jeton ti, po ata s'kan punë tjetër. Po, shiko, ka dhe një dinjitet, do të ketë edhe një moral. Dhe kur t'i kërkosh tjetrit, kur t'i kërkosh tjetrit moral në politikë? Shiko, kur t'i kërkosh tjetrit dorëheqjen, duhet të mendosh edhe edhe vetë sa ke fituar, sa fushatë ke bërë, çfarë ke bërë. Berisha sigurisht që e ka e, për mua nuk ka çfarë bën më tepër, për mua Po pse rri pastaj, e dëmton PD-n? Nuk ka më ndryshim. Kjo statu quo është për ta gërryer Partinë Demokratike. Nuk ka çfarë ofrohet më. Unë nuk besoj, Berisha edhe me qëndrimet për zgjedhjet, edhe me qëndrimet e tjera, është është duke përsëritur veten. Po Trump është pro Berishës se kjo ky është diskutimi më Po s'e kam marrë në telefon akoma, nuk ma ka hap telefonin. Riker nuk të tha gjë? Nuk ma kanë hap telefonin për këtë gjë. Nuk besoj, shiko, e di si është puna, ato respektojnë votën e qytetarëve. Qartë. Përderisa qytetarët shqiptarë e votojnë, Kaq është. Vijmë te kjo ëmbëlsira tani. Unë e lexova librin. Për 24 orë dhe e kam lexuar. Domethënë ishte i shkriftueshëm në në stil dhe madje t'i kam shkruar disa gjëra. Ishte Arben Çeku këtu brenda. Ironia, sarkazma, një rrëfim i i rrjedhshëm, një stil i rrjedhshëm dhe një autoironi, ë, mm. i pashpirt me me veten. ë nuk ishte i lodhshëm fare. ë më bëri shumë përshtypje numerologjia, 11-ja. Kati 11, 11 nëntor zgjedhjet, muaji 11, ë ato sinjalet hyjnore, Ai lart baba Tomorri sa kam qeshur aty Ben Çeku. Ai lart, ai i madhi, ai po. baba Tomorri. Dhe ë disa emra që unë do t'i lexoj tani, personazhet. Po. Tomorr Erzeni. Unë e kuptoj se për kë e ka Ben Çeku, por nuk po e them se për kë. Lule Sherra, Fjolla Tymi, Drejtim Kthesa, Pajtim Karari, Breg Kodra, Mimoza Lastari, Puhiza Fresku, Qetësor Bubullima, Drinë Elezi, këto janë personazhet që unë sa i lexoja qeshja. Se unë disa i kuptoja se dhe se për kë i kishe. Ë të falenderoj për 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 mundësinë që më jep. Ë nuk Ky është romani. Po. Ë Mund të kuptohet si roman autobiografik, por nuk është i tillë, sepse nëse do kisha bërë një roman për veten time, nuk nuk ka kuptim ta bëj për veten time. Por uh, unë aty nëpërmjet këtij romani paraqes dramën e Mira. Jo, fakti që ke në vetën e tretë numrin njerëz, nuk do të thotë që mund mos e kesh për vete, ha? Shiko, uh, të gjithë kur shkruajnë e përjetojnë kanë një një uh, pjesë të realitetit të tyre. Është hipokrizi të thuash që e gjitha është fantazi. Pra, Absolutisht. Pra. Jo, jo. Se titulli njëherë është për veten tënde, njëherë. Kandidat jo, për kandidat ti je. Jo, jo. Në qoftë se do ishte ashtu, do ishte analizë, do të ishte një ese, po ky është roman, është është jo, ky është roman dhe dhe pyetja e parë përpara se të shkojmë te këto pyetjet e tjera. Pse u fute në letërsi? Unë nga letërsia vij. Unë me firmën e Dritëro Agollit kam shkuar në shkollë. Si, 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 si talent. Në cilin vit? Po, në 89-ën, një vit mbasi... Për gjuhë letërsi? Po, po. Po, një, ti... Një, një vit nuk ma dhanë shkollën. Nuk ta dhanë shkollën? Kam ti jetoje atëherë? Kam punu në Durrës, kam punu në fermë. Ke punu në fermë një, një vit? Një vit, po. Po ça bëje në fermë? Punë krahu, punë si gjithë tjerët. Vjelje? Punë bujqësie, jo vjelje, kishte punë më të vështira. Do të bëhet të kështu hapje toke. Hapje toke, gjithë punë, gjithë gjithë punët e bujqësisë. E, sa e bukur kjo, ambasadori, po atë prandaj kuptoj që Ben Çeku pse je punëtor ti, se ti ke bërë dhe më të vështirë. Madje, madje kam punuar për shembull dhe në Ersekë kam punuar. Në Ersekë, po pse në Ersekë? Po pse, a je nga Kukësi ti? Po kemi, kemi jemi larguar në vitet 80. Nga në vitet 80 nga Kukësi? Po, po. Në cili fshat i Kukësit je? Lusen. Lusen. Po. Po pse ikët në vitet 80? Po ikin prindërit për për të punuar, për të bërë një jetë më të mirë, edhe atëherë. Jo, s'ishte e lehtë atëherë. Ishte emigracion edhe atëherë. Nuk, jo, po s'ishte e lehtë. Shumë e vështirë. Po, dhe çfarë punë bënin prindërit? Ë, babai ka ka punuar në tregti. Po? Nëna bujqësi. Po dhe Dritëro Agolli ty s'i jepnin të drejtën e studimit, ti mbarove gjimnazin? Nuk ma dha, nuk ma dha, sepse e kisha botuar edhe poezi atëherë. E kishe botuar ku? Te cila te Drita, te Zëri i Rinisë? Jo, te Zëri i Rinisë. Te Zëri i Rinisë. Te Zëri i Rinisë. Kisha marrë dhe një çmim të dytë në Durrës për poezi. Në Durrës gjithmonë, çfarë gjimnazi në Durrës? Kam qenë katund tri. Madje ndjesë pastë. Nuk ke qenë në qytet në Durrës. Ndjesë pastë me Kol Olldashin na kanë nxjerrë ah. tek një ka ato tabelat që nxirrin atëherë shumë të talentuarit. Po, ke qenë në shkollë me Sokol Olldashin? Jo, unë nuk e di kush ishte Sokoli, po ke fotot që nxirrnin. Po, mbaj mend me ato baluket Kolin edhe ndjesë pastë kemi qenë në të njëjtën kështu Tabelë nderi që quhet. Tabelë nderi, po, si, si talente si kështu. Po dhe dhe si ishte si ishte rrethanat që drejtori Agolli sugjeroi emrin tënd për të vazhduar shkollën e lartë? Shiko, ka qenë krejt një takim i rëndësi, i rastësishëm po? i njerëzve të mi dhe i kam dhënë një fletore të timen me poezi që kisha atëherë. Dhe më ka bërë përshtypje që i kishte lexuar dhe kur e kam takuar në lidhje të shkrimtarëve, Ishte e jashtëzakonshme për mu. Dhe i kishte nënvizu të gjitha poezitë, më dha disa këshilla dhe me thënë të drejtën kam edhe disa kujtime nga Dritëroi. Moikom Zeqo më ka mbështetur në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe ata bënë sugjerimin, Dritëroi? Po, po, sepse, sepse për shkaqe biografike, unë vij nga një familje e, e persekutuar politike. Ore, tani e persekutuar ty dhe të çuan Durrës, tani sikur s'u del llogaria mu. Ikëm ne, ikëm nga, nga fshati. Kemi ikur. Çfarë dënimi kishit ju që ishit persekutuar? Po gjyshi im ka qenë në burg në Tepelenë 5 vite. Në cilat vite dhe për çfarë? Deri në 54-ën. Dhe për çfarë? Po për thjesht mbështeste këto diversante në në familja jonë është familje e madhe. E kemi patur shumë probleme me regjimin, kemi të pushkatuar nga regjimi komunist. Kemi njerëz që. Dhe i strehonte diversant. Kemi njerëz që nuk ju dihen varret akoma. Po është një histori krejt tjetër që. Jo, tjetër është që do të pyes unë edhe për një gjë më më të afërt se kaq po. Çeku mbiemri yt është Çejku, po. Mbiemri yt është lidhur me Çejk, Çejkët në Kosovë? Shiko, tani janë bërë disa libra dhe ka ka pretendime që kemi një marrëdhënie me me Agimin. Me Agim Çekun, po, jeni një, një trung. Kemi në, në Prizren, po ashtu, një pjesë, ti nga Kosova? Një pjesë të familjes, jo, ne nga Kukësi, kur kërkojmë shumë e shumë, pastaj ne dalim edhe nga këtej, nga zona veriore e Kelmendit e kështu. Çeku mua më rezulton nga ato Ka dhe në Korçë, ka dhe në, në vitet, Mat. Në vitet 20-30, shumë kosovarë, shumë po them, ë, Kanë ardhur në Shqipëri, po tek e tek familje, po. jo kështu po. masive, dhe merrnin nënshtetësi shqiptare. Tani, vim te kandidati për kandidat. Tani, fabula mua më... Pra, të sqarojmë këtë kandidati po. për kandidat. Spunto ka qenë pikërisht nga ajo biseda që kemi bërë dhe në prej atëherë, gjitha proceset i kam parë me këtë sy se si zhvillon me ironinë, me, me thënë të drejtën, po? edhe përpjekjet e gjithë atyre njerëzve që përpiqeshin të bëheshin kandidat për deputet dhe nuk arrinin dot. Dhe kjo nuk është drama e një personi, unë kurrë nuk e shkruaj për veten time. Është drama e shumë intelektualëve dhe kjo është një apel për partitë politike që kanë mbyllur dyert dhe i hapin i hapin me listë, po nuk i hapin tamam. Dhe në, në qoftë se nuk bëhet demokratizimi real i, i partive politike, në qoftë se nuk ka shanse të barabarta, në qoftë se njerëzit që duan të merren me politikë kanë barriera dhe pengesa, mos prit që të ketë ndryshime, Landi. Ka pasur shkrimtarë që u bënë politikanë, po edhe politikanë që pastaj që u bënë shkrimtarë. Po. Ti ku je? Unë jam një gazetar që kam ushtruar zanatin e diplomatit, po? edhe shkruaj, për të mos pat ndonjë pretendim për të qenë një shkrimtar i madh, thjesht shkruaj, sepse unë të shkruarin e shoh si një dramë, edhe është një, kur shkruan, unë nuk shkruaj për të, për të bërë emër, as për të shtuar titujt, as për të shtuar parat. Thjesht, ky libër, për shembull, është një apel i madh edhe është një dramë e madhe që ndodh në politikën shqiptare ka 30 vjet. Si majtas edhe djathtas. Kemi njerëz që përcaktojnë fatet e, e intelektualëve dhe njerëzve idealistë në mënyrë të pamerituar dhe kemi një grup njerëzish që gjithmonë janë aty në oborr dhe kemi disa të tjerë që sillen me dëshirën për të dhënë një kontribut dhe nuk i qas njeri. Dhe ky është një libër që i drejtohet ky është një libër që i drejtohet gjithë politikës shqiptare, pavarësisht se një pjesë sot është në pushtet, por edhe atje janë probleme të mëdha të, të karrierës, të meritokracisë, të përfshirjes së idealistëve dhe nuk ka një mendim ndryshe. Vini re, bëhen forume politike, edhe majtas, po edhe djathtas, dhe nuk ngrihen t'i thonë mendimet, dhe vetëm kur ndodhin ndryshime të mëdha, atëherë fillojnë edhe mbajnë fjalime, jo po ndodhi kjo, jo po ndodhi ajo. Po ti ku ishe? Ose përcjell atë titullin, po ti, ku ishe ti Adam? Sepse i kam vënë re, domethënë këto qasjet sezonale. Unë mendoj që duhet të ketë një qasje pak më serioze dhe njerëzit duhen respektuar kur vijnë trokasin për të dhënë kontribut politik. Do lexoj një pasazh. Deputeti Pajtim Karari ishte nga ajo skile që e dinte sekretin e kësaj marrëdhënie të kryetarit të partisë me Breg Kodrën, sepse në mirëbesim babai i kryetarit, Drino Erzeni, ia tregoi me qëllim që të ruhet nga Uriahipi i letrave të partisë. Pajtimi e pyeti Drinon se ç'do të thoshte Uriah Heep, sepse e kishte dëgjuar si emër, por nuk e njihte si person. Nga ta njihte Dickensin ai. Drino me finesë për të mos e fyer se natyrisht ishte më i lexuar se sa mekaniku i dikurshëm, i tha se Uriah Heepi nuk ishte një njeri i vërtetë, por një hero i letërsisë që simbolizonte servilizmin, nënshtrimin, mungesën e moralit shpirtëror, manipuluesin dhe lakmitarin e sëmurë. Ben, kjo ironia jote dhe këto emra këtu mua më kanë shkrirë së qeshuri. I kam patur dhe i, i shofim për ditë rrugëve, i shofim për ditë nëpër televizor, dhe janë njerëz që jetojnë vërtet edhe unë pavarësisht se nuk kam patur në mënyrë eksplicite në mendje persona të caktuar, sigurisht kam një eksperiencë 30 sa vjeçare, një, një shumë që ke pasur në mendje ti persona të caktuar as je vënë diskutim unë, po. unë lexoj emrat Breg Kodra dhe unë e kuptoj se për kë e ke. Unë lexoj Pajtim Karari. Po. Deputeti Pajtim Karari. Po deputeti Pajtim Karari. Për, për, për ata që na shikojnë. Po? Fjala, sepse edhe kur kam vënë emrat, kam patur një farë qëllimi të caktuar. Për shembull, Pajtim Karari, edhe fjala Pajtim, edhe Karar, që vjen nga turqishtja, janë e njëjta gjë, pra pajtohesh, i jep karar në një farë mënyre ka një lloj pajtueshmërie dhe Ai i kishte vënë karar që do të do të dilte në pension patjetër si deputet. S'mund të dilte ai më herët që t'i hapte rrugën një të riu. Edhe kjo, edhe kjo s'kuptohet fare se për kë e ka Arben Çeku. Jo, kujt i djeg le ta mbajë. Unë Ah, e tha. Po. E tha. Jo, absolutisht. Do të atë që unë kuptoj. Po. Ky nuk e thotë. Po. Po ky tha këtu, ai që atij që i djeg le ta mbajë. Shiko, të them një gjë. Pajtim Karari. Po. Unë e di se për kë e ke, do ta them jo, pas emisionit. Jo vetëm për atë. Jo, jo, janë shumë pajtima. Të jemi sinqertë. Dhe, ore për kë e ke në mënyrë kështu eksplicite po them ore. Ore, janë shumë që do ta gjejnë. Edhe këtë Drino Erzenin. Janë shumë që do ta gjejnë veten aty. Më vjen keq, po do ta gjejnë shumë veten aty. E ke fut David Copperfield, ë? E ke futur. Ke ke shumë gjëra aty, është edhe edhe këto personazhet e tjerë prit, ë Tomur Erzeni, a, edhe këtë. Pa, ai që i thotë ai drejtori, nga si u bë, thotë ky, thotë, Pajtim Maniveli, thotë, u bë si Machiavelli, thotë. Po, po, e kam lexuar, po, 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 po. Ë, më pëlqeu dhe Lule Shkerra. Lule Shkerra, po. Ah, Fjolla Tymi. Po mirë, ai, ajo Lule Shkerra e merr atë vllain edhe e çon për të bërë, për të parë ato ë, magjirat, për ta bërë figurë, për ta bërë... Po Puhiza Fresku? Është prurje e re, pra që edhe... që të gjithë... Mimoza Lastari. Po që gjithmonë është një një elegante, elegante, lastar, e lastar gjithmonë. Po qetësor bubullima, edhe qetësor dhe bubullima. Po, po. Ben, shumë le t'ia lëmë në dorë atyre që do ta lexojnë. Natyrisht që është një një roman politik. Natyrisht që vë gishtin në plagën e e, e politikës shqiptare të këtij tranzicioni. Ë kush gjen përgjigje për pyetjet që ka patur gjatë kohës Më vjen mirë. Nuk dua t'i bëj reklamë librit, se duket sikur bëj reklamë për librin, por... Se, po është gabim t'i bësh reklamë librit? Unë mendoj... Ne, gabim? Gjithsesi, unë... Reklamë. Reklamë është fjalë, domethënë komerciale, po ti do ta bësh të njohur librin, jo, po. Në, në vitin 2000, kam bërë një, kam bërë një ese politike që ka kaluar pak në heshtje, quhet Demokracia e imponuar. Po, unë e kam lexuar. Po, dhe aty shqetësimi që kam ngritur unë është Pse mekanizmat duhet të kontrollohen dhe të bëhen të tillë që të diktojnë ty vendimet që quhen gjoja demokratike, por që në fakt që në pikënisje deri në përfundim nuk janë aspak demokratike. Dhe çfarë ka ndodhur? Ka patur një mbivendosje të rolit të kryetarit ose të autokracisë dhe një zhbërje të mekanizmit të votës së lirë. Vota e lirë kërkohet tani për në parlament, po vota e lirë duhet të kërkohet që brenda partisë. Po, pra, edhe edhe ky ky libër për mendimin tim ngre shumë shumë alarme dhe shqetësime sepse ne kemi bërë 35 vjet dhe nuk jemi pjekur akoma. Edhe sa vite na duhet për të për të funksionuar si një shoqëri demokratike e lirë. Sa njerëz ke parë ti që ngrihen sot dhe të japin mendime që do t'i japin pasi të largohet Berisha nesër pasnesër, ç'rëndësi ka? Do t'i japin mendime? Ju ju do jeni këtu kur të ngrihen pikërisht ato që i servilosën sot, do ngrihen dhe do thonë 100 të zezat për të sapo të japi largim. Sepse e njëjta gjë ka ndodhur, unë unë i kam njohur të dy, unë kam punuar me Berishën, kam pa edhe se si funksiononte edhe me edhe me zotin Basha. Tani kjo ishte pyetja ime. I kam parë të gjithë njerëzit. Nga kush je zhgënjyer më shumë, nga Basha apo nga Berisha? Të them të drejtën, e fundit është zhgënjimi për lidhur me këtë angazhimin politik, të cilin e kisha me shumë rezerva, me shumë droje, por me shumë pasion, sepse ju e dini, u votova në zonën e Kukësit, isha i pari që dola si emër, dhe pastaj isha i fundit që nuk dola, mbeta kandidat për kandidat. Sigurisht që e kisha nga Basha, për shkak se do doja që të kishte një qëndrim më serioz në raport me këtë gjë, ta vlerësonte angazhimin dhe votën e qytetarëve atje, dhe të thoshte që për arsye X, që në fillim, por unë mbeta 3 javë nëpër televizione dhe ju çoja mesazh kolegëve të mi si puna jote, dhe i thoja, Agron Gjekmarkaj atëherë ishte, ende nuk ishte deputet, Dhe i thoja Goni të lutem mos e përmend sepse nuk është ende zyrtare. Dhe u vura në një pozitë shumë të vështirë. Pra, në njërën anë isha isha publikisht isha një kandidat, në anën tjetër u u nënvlerësua dhe u bë një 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 shkëmbim për me dy me dy miq të mi, ç'rëndësi ka. Kush kush shkoi në vendin tënd? Shkoi një deputet shumë i mirë, Flamur Hoxha. Po dhe? Dhe kush tjetër? Flamur Hoxha ishte caktuar në Kamëz në fakt. Dhe kaloi nga Kamza? Nga Kamza shkoi në Kukës dhe u u kriju një mundësi edhe për Flamur Nokën që të jetë në Tiranë. Unë jam shumë i shumë i nderuar. Domethënë ti ti ça janë ça janë fla, flamuj, domethënë jo jo flamur, po flamuj ti i ke kështu. O, shiko, të them edhe një gjë, nuk e cakton vetëm kryetari i partisë karrierën, fatin tënd. Është i madhi Zot që i cakton dhe beso. Unë isha shumë më i nderuar kur plasi sherri në Partinë Demokratike që unë nuk isha deputet dhe nuk isha i detyruar për të mbajtë pozicion. Po sa vota more ti? Mora shumicën. Kalova dhe në atë komisionin që kishin vënë ke partia. Ajo pastaj. Po, domethënë ti je Mora dhe urime nga nga Ti je më i zhgënjyer nga Basha që të la kandidat për kandidat, po Berisha nuk të vuri kandidat fare apo? Shiko, as s'ia kam kërkuar, as ka qenë... Por nuk të vuri ai, mo, që të kërkojë, ti të kërkoje, po s'kërkon ti, mo, s'je nga Jo, jo, kurrë s'i kam kërkuar askujt, por në atë periudhë Berisha ka qenë ish kryetar. Natyrisht, kishte shumë njerëz që kalonin nga zyra e Berishës, por unë unë kam respektuar gjithmonë institucionet, duke menduar që ai është kryetari i partisë, me atë e kisha... Tani, edhe një pyetje për romanin, kë vlerëson nga këta politikanë shkrimtarë, shkrimtarët politikanë, se nuk ka pak, ë? Se është Muzlik Mustafaj, Namik Dokle, Ben Blushi, ka një grup. Je, je, është një klub shumë interesant, shumë i mirë, janë të gjithë të kulturuar, pikësëpari, janë, janë shkrimtarë të formuar, janë shkrimtarë që minimalisht njohin një, dy gjuhë të huaja, që lexojnë gjuhë të huaja. Dhe lexohen dhe lexohen, dhe sot, sot është sfidë, të jesh një shkrimtar që të jesh në treg, të bësh një emër, se... Dhe duke qenë në politikë, ë? Edhe duke qenë politikë. Se kjo është e rëndësishme. Po, janë janë një një grup shumë i mirë edhe mua më vjen shumë mirë, mund t'i konsideroj shkrimtarë modernë. Natyrisht që letërsia Po kë vlerëson prej tyre? Të gjithë, të gjithë për për Edhe këtu diplomatë Ben. Jo, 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 jo diplomatë. Mirë, po ta bëjmë drejtpërdrejt, vlerëson. Jo, si e vlerëson Ben Blushin? Mirë. E, mirë, e, mirë. E, e vlerësoj mirë. Mos më zhgënje kështu tani, mirë për Ben Blushin, po, kaq dhe e the kështu, më këpute po, shpirtin, më këpute. Jo, jo, prit, prit. Më këpute në mes të më këpute. Jo, jo, po prit se nuk kam qejf ti ka oh, by the way, më fal, për meqenëse ra fjala. Besim Mustafaj. Ë, Beni për shembull ka shkruar atë kandidati për atë të e, e, po ai kishte shumë, domethënë ishte specifikisht për një kandidat, kurse unë kandidat për kandidatin, një vetë pak më ndryshe. Ah, e bukur. Po Beni Beni është një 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 ë romancier shumë i mirë, shumë i kulturuar, shkruan një tekst shumë të mirë dhe beso ka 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 një kulturë të madhe të të shkruarit të tekstit. Ben Blushi. Besnik Mustafaj? Shumë i mirë, Besniku jashtëzakonisht shumë i mirë. Kam lexuar në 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 përgjithësi gjithë librat e tij, biles së fundi lexova dhe një libër që më kishte mbetur pa lexuar, Fati i marrë, një libër shumë i mirë. Por është edhe Ahmet Preçi që po bëhet një shkrimtar shumë shumë i veçantë. Mirë, jo flas tek këta shkrimtar, po patjetër Ahmet Preçi. Politikan, po. Ë për Besnik Mustafaj Sado që shkruan dhe këtë që përmende se isha dhe në promovim dhe e kam lexuar, Por përmes krimeve dhe mirazheve mua më pëlqen shumë, nuk nuk e zëvendësoj dot me asnjë. Je dakord me mua? Është pak a shumë edhe në atë si që kam pas bërë një fletore rezervat. Rezervat. Dikur edhe shiko, Besniku është një penë e mprehtë, është, është rrasë, shumë i mençur. Është rrasës. Është i mençur, ka durim për të shkruar dhe është nga të paktët ndoshta, mendoj, nuk e di, po? që shkruan me dorë. Unë për shembull shkruaj direkt në në kompjuter. Po pse vazhdon Besniku shkruan? Besniku shkruan me dorë. Po po, i, i, i shkruan me dorë të gjitha, i ka dorëshkrime kështu me dorë me dorë. Ne ne gënjejmë kur themi lexove dorëshkrimin tim, ndërkohë që ai nuk është ai, ai është kompjuterizimi tim. Po, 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 po. Ë është është mirë ka edhe femra që janë për shembull edhe Flutura Açka është Flutura po si po, politikane, sepse tani ka edhe eksperiencën si politikane dhe nga brenda tani. Shoh tani se nga brenda. Po, jam e, do ketë do ketë do ketë prodhimtari tani. Ka shumë që besoj që do të do të bashkohen në këtë. Tani do të pyes diçka edhe për ore Partia Demokratike 4 fitore, 4 herë fituese e zgjedhjeve, Partia Socialiste të majtë 7 herë në 11 zgjedhje. Duket se E rëndë është kjo. Shiko, në demokraci asgjë nuk është e rëndë, në demokraci gjithë duhet të përgatiten të japin maksimumin. Po, nuk nuk flas. Aman mos u fol si ambasador. Jo, sinqerisht. Aman se të njoh aq mirë. Po ty po ti e di kur flet kështu ti si s'po unë, po të pickoj. Jo, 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 nuk flas dot si militant se s'kam qenë kurrë militant. E, e beson që si militant unë atë e the ti. Shiko, shiko, unë Po që të thuash Po tani demokracia, po katër mandate rresht në opozitë. Po, duhet të ulim kokën, të kuptojmë pse kemi humbur, Po s'ka reflektim atje. Ky është problemi atje. Po, ky këtë synon ky libër, që të bëjë një reflektim, që mos ti shiko Benin. Shpesh herë është marrë a priori si fitore, sepse kemi kemi kryetarin, kemi ish presidentin edhe me këtë fitojmë, kemi edhe presidentin Trump, por në fakt harruan që fitorja vjen nga poshtë, vjen nga populli, nga qytetarët. Ne duhet të mësohemi t'u kërkojmë falje njerëzve për gabimet që bëjmë brenda për brenda. S'ka, kush ka? Ne duhet të bëjmë respektin. Ata po shajnë popullin. Po, Ajo vërejti. Po ti mendon që do fitohet me këtë? Ore përgjegjës është populli, duan të ndërrojë popullin. Janë janë sfida tjetër janë zgjedhjet lokale. Unë mendoj që që sot, ndoshta që dje, duhet të kishte filluar refleksioni dhe reflektimi për për përgatit zgjedhjet lokale. Ja, po ti s'është bërë analizë do bëhet shtator, tha, se 2021 nuk u bë, nuk u bë. Shiko, analizë. Do të them edhe një gjë të fundit edhe se nuk do ta zgjas këtë punën e politikës. Por, kam qenë ndërmjetës për të futur Partinë Demokratike në zgjedhjet lokale në 2019-ën. Po kjo është një histori më vete. Ke qenë ndërmjetës? Po pse s'i fute? Pyesni zotin Basha. Kë të pyes mo? Pyesni zotin Basha, pse? Të pyes unë Lulzim Bashën me 1500 vota? Ça thua more? Jo, ishte kryetar partie atëherë. Ore 1500 vota që mori tani ore. Ore pyete pse nuk hyre në zgjedhje lokale kur u bën ra dakord për të bërë negociata. Është një kapitull që është Po pse nuk pse nuk u fut? Po pyeteni pra, nuk e di as. Jo, unë nuk e pyes për vete, se nuk mund të po, pyes një një me 1500 vota. Fjala vjen. Ai ka marrë 1500 vota, 9 vjet kryetari i PD-s dhe të marrësh 1500 vota, më fal. Në qoftë se personazhet që u angazhuan nuk do kishin sot poste të rëndësishme publike në Europë, unë do t'i përmendja me emër. Por sot nuk i përmend dot me emër, se nuk kam autorizimin për t'i përmend me emër. Por ka qenë një angazhim shumë serioz nga Gjermania dhe janë bërë edhe disa ftesa, nja tetë ftesa nga Edi Rama. Po ti ti po na jep një lajm kështu tani unë thash të mbyllje të kësaj, po tani prit prit tani, prit tani, mbaj çik frena tani prap. Unë unë me frena po e gjithë kohës. Do të thënë në atë që quhet gabimi më i rëndë, faji më i rëndë i Partisë Demokratike që nuk u fut në zgjedhjet lokale të vitit 2019. Është janë bërë negociata po. që ata të futeshin po. duke lëshuar dhe duke i dhënë benefite. Po sigurisht. Politike. Kër... Dhe, dhe cilat ishin benefitet? Një. U kërkua për të ulur në bisedime, për të që që me partinë me Partinë Socialiste. Me Ramën. Po sigurisht Rama pastaj bëri ftesat nga ana e vet. Po e mbaj mend, e mbaj ka bërë një ka, ka bërë një shtat letra e bla bla bla. Ka bërë një shtat publike sepse donte të tregonte se unë jam i gatshëm për po, bisedime. Po dhe dhe unë nuk e di ku mbeti topi pastaj. Po kush e bëri? Kush kush e pengoi? Po ha pra kush e pengoi? Nuk e di. Po që pengoi Berisha. Jo, jo, nuk nuk. Pra, s'kishte jo, lidhje Berisha. Jo, jo, kryetari i partisë ishte Lulzim Basha dhe unë po, po të them, duhet të pyesni zotin Basha pse nuk hyri pasi pati edhe negociata. Kishte mbështetje për të Ben, nuk e pyes Ben. Është shumë e dhimbshme, dëgjo Ben. Benin. Po nuk e pyes o Ben, unë s'e pyes, unë s'e pyes. Ore, o Beni, si mund ta pyesësh tani me 1500 vota? Ore? Ore ti je i nderuar, ti ti me vërtet ngele kandidat për kandidat si ky jo, jo. ky titulli ore. Jam, po ty të votuan njerëzit. Jam shumë i nderuar. Ty ty ty, ty të votuan njerëzit. Po 1500 vota? Shiko, mua biles që ta dish, nuk më është dhënë ndonjëherë mundësia t'i falenderoj gjithë ato demokratët e Kukësit që votuan për mua. Unë vërtet nuk bëra shënime mbrapa, sepse nuk doja të përfshiha në konflikte, por realisht kam një pikëpyetje shumë të madhe Londi. Pas gjithë asaj periudhe ku u angazhuan njerëz shumë serioz po? për përfshirjen e opozitës në zgjedhje lokale, opozita më në fund vendosi të mos hyjë në zgjedhje. Dhe ajo dramë Cili ishte negociatori, negociatori huaj? Personalitete shumë të rëndësishme. Edhe sot kanë Të Evropës. Po, të Gjermanisë. Të Gjermanisë. Dhe sot kanë poste shumë të rëndësishme. Po, ma thuaj. Jo, nuk e them. Nuk e them. Jo, nuk mund ta them. E bërë diplomat. Jo, Tani, nuk... Mehmet Shehu 27 vjet 3 muaj, Edi Rama 12 vjet, Enver Hoxha 9 vjet 9 muaj, Adil Çarçani 9 vjet e 1 muaj, Sali Berisha 8 vjet. Çfarë do të thonë ka kjo? Kryeministër. Se pothuajse jua bëj të gjithëve këtë pyetje. Shiko, kjo është një statistikë që tregon shumë. Jo, mund të qeverisësh 2 vite dhe mund të bësh reforma dhe ndryshime shumë të mëdha, mund të qeverisësh. Se me Frashëri janë këta. Shiko. Sa aq ndendi me Shiko, edhe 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 Edi Rama, pse qëndron, të qëndrosh, është një lloj mund të qëndrosh në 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 klasë 7 ose në klasë 6, 5 vite, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka se çfarë po bën. Ë mos të mendojmë ne se është zgjidhja pse pse s'ka fituar opozita, është zgjidhja kjo që është, është një ë statu quo. Po? E cila nuk po sjell ndonjë ndryshim të madh. Nuk ka asnjë një nevojë e ndryshimit. Është një pamundësi e ndryshimit, por jo se ka ndodhur ndonjë ndryshim i madh fakti që ka dhe një mandat tjetër Edi Rama. Nuk ka rëndësi numri i mandateve. Rëndësi ka cilësia e jetës së qytetarëve, rëndësi ka se çfarë, ku rreshtohemi ne në raport me të tjerët dhe ato vitet për mund të qeverisësh 3 vjet, mund të qeverisësh 10 vjet, 20 vjet, nuk ka rëndësi. Për mua nuk nuk i më fal, po nuk i kushtoj shumë rëndësi viteve. Nuk, nuk jam statisticien për këtë. Tani krenaria jote më e madhe në jetën tënde, nuk janë as këto, do thënë, romanet e as as karriera jote, po janë dy fëmijët e tu të mrekullueshëm, dy djemtë e tu që janë model jo vetëm për familjen e madhe Çeku, po model edhe për shumë shqiptarë tjerë. Tani na trego pak për ata dy yjet e tu po. të jetës tënde. Ë uh, edhe unë si shumë baballarë të tjerë jam një baba i dështuar, sepse uh, një baba i dështuar? Po, sepse ti do të jesh krenar për fëmijët e tu. Jo, prit, sepse nuk arritëm t'i mbajmë në vendin tonë. Fëmijët e mi janë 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 shkolluar dhe kemi investuar. Si quhen djemtë e tu? Jon dhe Rin Çeku. Joni ka mbaruar në universitetin. Sa vjeç është Joni? Joni është 26, ka po? ka mbaruar në Universitetin e Torontos për matematikë dhe ekonomi. Rini ka mbaruar, Rini ka mbaruar. Jo, Joni ku punon? Joni punon në një bankën më të madhe kanadeze, TD Bank quhet. Më vjen keq se... Djali tjetër, prit, djali tjetër? Djali tjetër ka mbaruar kolegj për inxhinieri ndërtimi, Rin Çejku. Ku? Në Toronto. Në Toronto, të po. dy janë në Toronto. Të dy janë në Toronto. Po ti rri në Tiranë me gruan, djemtë atje, po çfarë bën ti këtu? Edhe shkruajmë libra. Po kështu, shiko, nuk jam vetëm unë, ë? Janë me mijëra familje shqiptare që jetojnë këtë këtë lloj drame dhe më vjen keq. Po tani ata janë bërë i vetmi urim. Janë bërë kanadez tani a je bërë ti kanadez? Jo, ata Si ja bën mo? Ata mbeten shqiptarë, si shumë mijëra shqiptarë të tjerë të ri, janë një brez. Mbaruan të mesmen këtu. Po, janë një brez i mrekullueshëm të gjithë. Dhe uroj që një ditë Shqipëria të bëhet e tillë që të kenë mundësi të kthehen edhe të kenë një shans për Duan të vinë? Për, po, patjetër. Duan I, i ndjekin, i ndjekin. Të, të, të punojnë në një ministri jo, jo, përgjegjës sektori me jo, rrogën jo, me jo, rrogën 500.000 lekë, jo, jo, jo 700.000 lekë. Jo, jo, nuk është vetëm zgjidhja ke shteti, ke punë e shtetit. Po te kush? Ata mund të vinë të punojnë privat, kanë mund të punojnë për kompani të ndryshme. Tani tregu është bërë global, nuk është thjesht Shqipëria. Por kur thash një baba i dështuar, e thash në kuptimin që ne nuk po nuk po i mbajmë fëmijët tanë këtu dhe këtu jemi të gjithë nga pak fajtor, sigurisht që nuk ngremë zërin siç duhet, që i bëjmë konformistin si, dhe në kohë të diktaturës dikush ngrihej dhe mbante një fjalim edhe e, e mendonte që do shkonte edhe në burg, por atë që mendonte e thoshte. Sot është për të ardhur keq, Lan, që në forume politike, në forume publike, njerëzit e përtypin të vërtetën nuk e thonë. Dhe për aq kohë sa ne bëhemi Ti e ke thënë? Jam përpjekur. Po nuk kam patur mundësi po, po ku të pyet ty Joni dhe Shiko, Rin, ku ku të pyesin djemtë? Do ikin ata, do të studiojnë ku duan ata. No, nuk e thash për për në raport me fëmijët. Po jo, se the jam baba i dështuar. Në raport me shoqërinë. Në raport me shoqërinë. Si e the këtë më jam baba i dështuar. Po pyeti edhe të tjerë që u kanë ikur fëmijët. Parë, një sekondë, ty të kam parë babain më të përkushtuar Po. Edhe kur mbaronim gazetën Panorama në orën 12 a 1 të natës, po. edhe shkonim në shtëpi, thoshe. Po ha bukë atje, kalamajt janë janë në gjumë, kam frikë se mos i zgjoj. Nuk është thjesht një raport ndërpersonal i imi me ta, sepse ne jemi një familje e lumtur edhe kështu si jemi të ndarë në një farë mënyre sepse ato kanë Vijnë shpesh këtu? Vijnë shpesh, edhe unë shkoj shpesh. Edhe ti shkon shpesh? Po, shkoj shpesh. Shkoj shpesh, minimalisht 4 herë në vit, po. Në Kanada, ë? Po, po. Po ata tani më duket si rruga e dikurshme Tiranë-Kukës. Ah, ç'më the, më bën çek se i madh. Aq ishte 8 orë. Tani atë romanin për këtë babai i dështuar dhe e vure titullin u, u babai i dështuar. Ja, nuk besoj që do ta shkruaj. Pse? Po nuk ka çfarë të shkruash. Është bukur më, çfarë kandidat. Shiko, realiteti, realiteti e tejkalon letërsinë. Kështu që është është një dramë që besoj e kanë shumë familje shqiptare që e vuajnë edhe kur e thash e thash në emër të gjithë atyre që i takoj, që i takoj. Çfarë thanë djemtë kur lexuan këtë kandidati për kandidat? Qeshën? Me thënë të drejtën ua kam bërë surprizë. E, nuk, nuk dinin? Nuk, nuk e dinin as, askush. Po kur e lexuan? Tani ua kam dhënë për ta lexuar, nuk e di. Përgjithësisht... Mos kanë harruar shqipen ore? Po, jo, jo, absolutisht. A, pra, jo, jo, na çudite tani. Jo, jo, shqip, jo, përkundrazi, janë, janë të angazhuar, sidomos Joni është i angazhuar me, me të rinjtë shqiptarë në Kanada, dhe është për ta... Votuan çunat? Janë mijëra, mijëra shqiptarë në, në, në Kanada. Po e di, po votuan djemtë? Nuk i kam pyetur. Ore unë po them, jo, jo për kë votuan, a votuan? Nuk i kam pyetur. Po ti, ti s'qenke baba i dështuar, ti qenke... Dështak i madh. e the vetë, ja, ja. e the ti s'e thashë unë. Shiko, ka një gjë. Ore të paktën votonin, ore. Dëgjo Benin, uh, kanë tjera uh, prioritete. Edhe me thënë të drejtën, po, edhe me thënë të drejtën, dëgjo, këto zgjedhje kanë qenë zgjedhjet më qesharake që kanë ndodhur ndonjëherë. Dhe mundësia për të zgjedhur Atë që ti do ka qenë shumë e vogël. Edhe shih çfarë ka ndodhur me votën e diasporës. Sot fillojnë akoma duke diskutuar votën e diasporës. Është për të ardhur keq që diaspora nuk pati një përfaqësim të vetin, të mjaftueshëm këtu. Kemi Prandaj nuk kanë votuar. Kemi ricikluar njerëz që kishin dalë nga politika, kishin dalë në pension politik dhe i, ka, i kemi rikthyer si përfaqësues të diasporës dhe asnjë nga diaspora nuk është aty. Ku janë të rinjtë e diasporës? Pra, vetëm në Toronto mund të ketë mbi 6.000 të rinj. 6.000 të rinj? Po, sigurisht. Vetëm nga Fieri e nga, nga Tirana mund të jenë 20 e ca mijë shqiptarë në Toronto. Kështu që është është një dramë, është një dramë që meriton. E mbyllim Ben Çekun se ma këpute shpirtin me këtë jam baba i dështuar. Unë do ta mbyll. Shiko, unë do të merreni, lexojeni këtë romanin Kandidati për kandidat se nuk do zhgënjeheni Arben Çeku ka bërë një Roman me të vërtetë është kështu për të lexuar tani në plazh, në këto ditë të nxehta, kështu për ta marrë me vete. Që diskutohet për vjedhjen e votave brenda jashtë partisë. Brenda dhe jashtë partisë. Ku armiku është edhe jashtë edhe brenda. Lidhur me babain e dështuar, po vë një bast në kohë, uroj ta mbash djalin këtu. Po që se ikën djali do më bësh një mesazh. I thuaj, thuaj që edhe ja, unë jam. S'të premtoj dot sepse ata janë të lirë, e the vetë janë të lirë. Janë të lirë pra. Por ne nuk ndikoj dot. Ne ne dhe Shqipëria ka Shqipëria ka për detyrë të përgatisi Shqipërinë për brezin e ardhshëm. Ne nuk po e bëjmë sa duhet, prandaj jemi të dështuar. Okej. Arben Çeku, të falenderoj shumë për këtë intervistë shumë dimensionale. Nuk ishte vetëm një gjë. Shumë faleminderit. Dhe të uroj suksese për romanin Kandidati për kandidat. Faleminderit. Faleminderit Landi. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot, nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.